Yeah, I mean, I think that Serbia's effort to block. Po, unë mendoj se përpjekja e Serbisë për të bllokuar integrimin e Kosovës në Këshillin e Evropës ishte një gabim, dhe në shumë aspekte bie në kundërshtim me qëllimin, dhe letra e marrëveshjes që është në tryezë, nga ky aspekt mendoj se ishte një veprim i pandershëm dhe është një shenjë problematike. Kur bëhet fjalë nëse kjo qeveri në Beograd, siç po diskutonim, është qeveria që në fund do ta arrijë këtë marrëveshje. Whether this government in Belgrade, as we were discussing, is the government that ultimately will make this deal.